parë vetulla që ka është mira, nuk është që edhe i kisha prek me make-up lighting. Po mos i kam marrë prej Zvicrës. Kena mi bo tepër natyrale, nëse po e dalloni, kjo vetull është më e naltë edhe është më e zbrast ka fundi. Kjo është pak më e kthyme dhe është pak më e mbushme. Kështu që po dojmë ja bo të dyjat të njëjtat. Binoke jo, po motra, a i hek vetullat vet? Shkoj i heki, nashta një herë në mujt, një herë në dy mujt. Okej, tash e Pjesën tu e që i hek poshtme. veç vet. Okej. Unë të bëj fijet deri ku i ki fijet, i hek, se ta ndryshu forma, se si ke hek mirë. Që aty kur bëhet zbrastin, mandej që aty prishet forma. Që ashtu është. Po më bash që aty ku me punu, që aty më ta dhon formën. Qysh e ke pas, kur e ke pas vetullat kështu full. Ky do fije shumë tralla, vetë sa me ndreq formën qështu, edhe te mandej kur ti hek vetullat, me pas formën edhe mos me pas nevojë me shku dika e më te hek vetullat keq, i marrë vetë. Moment, ja. Që ja u jep me një herë, te pret, moj. Kallëzë më për më mishi. Oh, wow. Perfekt. Tepër A po nice. pëlqejnë? Ekstrem. Edhe Tash, tash për një me janë dyjat njëjtë motra. në simetri. Po, motra një vjet. Motra diferencë. gjysmënjake. Tash kur ti nuk vetullat të vend, i hek deri ku ti shefijet. Pjesën. Po. Ja. Mas nesi ti shefijet që aty nalesh. Ma Faleminderit shumë. Gëzosh Zan. faleminderit Lumshin e duart. fiteje.